Mirëmbrëma, kudo që na ndiqni, tungjat jeta juve shikues të nderuar në Kosovë, rajon Evropë të oqeanit. Po e nisim serinë e intervistave me lider partish, kandidat për kryeministra e president. Gjithë këtë javë që na ka mbetur për të komunikuar të njëjtit lider me votues të tyre për kauzat që ata përfaqësojnë. Milioni që sonte ta prezantoj Zotin Fatmi Limaj, kryetar i Nisme Socialdemokrate dhe kandidat edhe i këtij subjekti politik për kryeministër. Mirëmbrëma, zoti Limaj. Mirëmbrëma. Kryeministër nuk keni qenë asnjëherë, por ministër po. Në gjithë atë periudhë ju insistoni të shpalosni argumentin që keni qenë lider vendimmarrës dhe thoni se jeni krenar me vepra qeverisë. Sigurisht që po. A jeni vërtet krenar me ato vepra? Pa dyshim që po. Për dy vjet e gjysa kam qenë ministri, natyrisht jam krenar për faktin që janë vepra që shihen, janë gjurëm. Mendoj detyra dhe përkushtimi njerëzit tërë për të lënë gjurëm në angazhimet dhe projektet e tij. Kështu që në me bashkëmëtorët e mi kemi lënë gjurëm. Si që dini në 2007 në Kosovë ka qenë tërsisht në Baltë, anëk në Kosovës, edhe Kosova e fshatit ose Kosova rurale, edhe Kosova ndërurbane ka qenë tërsisht në një infrastrukturë të shkatëruar, të trashëguar ashtu siç ka qenë dhe ne kemi futur me fort zell dhe entuziazëm për ta nxjerrë Kosovën nga lloqi siç themi nga Balta dhe për t'i ofruar një infrastrukturë dhe lidhje moderne dhe këtë kemi arritur. E kemi gjetur Kosovën me 15% të infrastrukturës rrugore, kemi kthyer me 90% diçka. Është e dyta në rajon pas Sovenisë me infrastrukturë më zhvilluar. Kemi hapur artiret kryesore të vendit tonë, të paparat panjora me para në Kosovë, autostradat, hyrjet e daljes për Prishtinë, që kujtoni si kanë qenë, sidomos hyrja e Prishtinës në drejtim të Frejzarit të Qëmijës, si shtemi ne, e posaçërisht, aja për Statin, Komaran, Orlat e Përpej, zgjerimi i ati koridori, i cili përfundimisht e kanë zerë nga izolimi edhe aeroporti si porta ndërkombëtare e hyrje dalëve në Kosovë, po pas e shirë rajonin ose zonën drejt drenicës në drejtim të Dukagjinit, dhe pasaj kulmi që ta është implementimi projektit të autostradës Kombit dhe projektimi i autostradës Arbër Gjaferi, pa përmendë të tjera, dhe në fund edhe vetë aeroporti i Prishtinës, ju kujtoj që aeroporti kemi pasur, dhe që aeroporti kemi sot, përveç që është modern, i ka sjellë hyra Kosovës dikun rreth 400 milion euro. E që nuk është i privatizuar, se vazhdimisht përfitet, po është me koncesion. Me koncesion e kthehet qytetari ose kthehet Kosova. I keni ndëgjuar pse kritikët për ju? Po, është çfarë këto vepra? Njerëzit që po. Nëse ju thoni se këto vepra përfaqësojnë lavdim tuaj qeverisë, pa dyshim. Oponentët nuk i shohin. Pa dyshim. Pa dyshim, si pritë ju, ata oponentët e kritikojnë ato që ka punë. Oponentët e duhet të kritikojnë ose të kritikojnë kur punohet, pa po nuk e kur s'kritikojnë. Dhe unë i mirë kuptoj oponentët, dikush e ka për gjelozi, dikush e ka për lakmi, se si ata vecën e bojnë, dikush e ka për të kontestuar, dhe kjo pjesë e debatit tonë publik. Ju më pëtët mua, unë ndina krenar, ju krenar, për ndina jashtëzakonisht krenar, për gjurmet që kemi na për 2 vjet e gjys të angazhimit ton ose të projekteve. Dhe në fund fundin, një drejtues, një dekaser, du të milon gjurmë për punën që ka bërë. Dhe më besoj që për atë 2 vjet e gjys kemi lënë, jo që kemi lënë gjurmë, për kemi transformuar infrastrukturën, sektorin që ne kemi pasë, kemi transformuar infrastrukturën e Republikës së Kosovës. Për të treguar peshën e kësaj që po flasun, kjo rrugën e zgjia kora më shkuan në drejtim të PES, po, edhe Mitrovicës. Mitrovicës o bogati çështje. E tash, dëgjoj. Unë kam jam larguar nga ministria në 2010, jemi në 2020. 10 vjet. 10 vjet që ato kokë bloka mbet për Mitrovicë gati thoya, edhe gati ka mbet për pej rruga e zgjerimi i rrugës për 10 vite. Për 10 vite zia kanë shkuar ka 2-3 kilometra më tepër. Po thu po të ishit ministër do t'i mbaroni këto? Po për 2 vjet e gjys jemi shkuar në te ura Llazicës në drejtim 5. Për 2 vjet e gjys. Për 2 vjet e gjysëm i shumë Milošev në drejtim Mitrovicës. Për 2 vjet e gjys. A i kujtohet kjo në Veternik? Zia ndër është e përfunduar nëse nuk gaboj rruga tash në Prishtinë, kjo pjesa tjetër. Për sa? Që sa kohë është ju bën rrugë?
për 400 metra, sa e në 2 km rrugë. Natyrisht që këto shenja dhe këto gjurë mbu më bëjnë mundi krenarë. Zoti Lima, në këto zgjede, po jeni me Stogonin, keni dalë me qlirintarët, e kam dhe këto nisma e Fatmir Limajt me 14 shkurt. Po. Si të duket? Stogonin me qlirintarët është i testuar, si cila parti serioze bën testimin e Stogonëve. Edhe ne kemi testuar Stogonin tonë. Ka pas disa variante të Stogonëve, si që bën partitë normale. Kemi të testuar në fokus grupën në disa qendra për të përzgjedhur një slogan për kauzën që ne kemi vendosur ta shpalosim. Me shërimtarët, nëse më lejon 2 minuta të kisha shpjeguar, nuk është për individin. Me shërimtarët, nuk është për një moment të caktuar historisë. Me shërimtarët, nuk kupton frymën. Fryma shërimtare bartë të pesë pavarësisë në këtë vend. Me frymë shërimtare, me dekada, për mos më thonë me shekuj. Prej Skënderbeu tek ndej. Në këto troje kanë mbretëruar frima shkrimtare dhe bartër brez pas brezi deri te lufta shkrimtare dhe liria e Kosovës. Me demonstratat e ose nëse mund ta quaj angazhimet e asaj Prishtinës që kanë frimë shkrimtare, Beramcurit. 45 ka qenë frimë shkrimtare shapo popullushës. E Gjon Sereqit. Pastaj gjatë teta frima shkrimtare ka është ka qenë me studentëve. Dhe 81, 90, 89, 90 dhe lëvizjet e 90-të ka qenë frymë shërimtare deri te lufta u QK-s. Kështu që sekondë me shërimtare të për frymën, jo për individin, më spaku është për individin. Dhe kjo frymë shërimtare, ose ky slogan duam t'ia përcjellim fëmijëve tan. Çdo herë, në çdo kohë, gjithmonë, sot është Kosova shtet, duhet të ekzistojë frymë shërimtare dhe të bartet brez pas brezi, siç na kanë bartur babalarët tanë. Kjo është kuptimi, kjo është kuptimi me shërimtarët. E keni përgjigje edhe proponentët. Po të? Jo, sqarimi. Edhe proponentët në këto zgjedhje. Ta zëm lista Kurti Osmani, të gjithë juve të tjerëve që garoni, për ju logarisin në një kamp, në një borë. Në një borë po shteti, duke ju logaritur si, s'po them, ndërmarje e përbashkët kriminale si që përdorë prokurori atje në Hagë daj Zotit Kasniqi. Më zje kesh ata në ty e thonë, ishë më zje kesh, ishë ka dje kesh për mje. Ata thënë kriminela, ata thënë hajnë, ata thënë qka mësë. Shqeni, për këto është problemi me bu mjegull. Kush thët? Shumë më më rëzik kush e thët? Që kanë bo ata për këtë vend? Që kanë bo? Ata si identifikohen? Cëna pjesë e krenarizë me levdishme? S'kan histori thu? Po nuk kanë, pëse që kanë bënë? Ma le një gjurëm, a bënë më thonë një gjanë, për këtu 20 vite. Me qëtiru Kosovën pëthojnë. Po kush? Me gjashtë të tori, shkoj tere, erdi drita. Po këtu është, kjo është me mira aja gjë që konkret e përcaktonë filozofinë politike. Mohusit, nihilistët, të cëtë mohojnë, të arritë më të malë të këti vendi, dhe mendojnë se qëta gjë fillën me ta, është e rrezikshme, është përjashtuese, është mohuese. Edhe kjo ka kjo bartë rreziqe. Si mundeni? Ne si mundeni me than? Shkoj në Ersir, kaloj Kosova nga Ersira në dritë, pse kaloj? Nga viti 2019 sepse fitova unë, merreti me mend. Fitova unë edhe Kosova nga Ersira ndriçoi drita. E për 20 vite? E atë mundi atë sakrificë, atë vujtje të këtyre njerëzve? E ndërtim që ka ndodhë? Ersir. Në vetingun e Kurtit, vetingun e Kurtit nuk e kaloni. Shqeni, Ersira, terri, si do që ta quesh, në Kosovë, në Kosovën tonë, ka përfunduar në qeshorë të 99-ës, ku i donë dy epoka, terobrisë dhe të lirisë. Në Ersira, në atë dheun tonë, ka përfunduar në 99-ën me liri në Kosovës. Si mundeni, gjitha të përpjeket e para 90-ave, para 90-ave, gjatë 90-ave, të luftës shqiptare, të sakrificës e qindra dëshmorëve, të mira viktimave, e deri të ndërtimi i shtetit Kosovës jo quni Ersir. Edhe pa, kur pa ndeshja drita, që atë dhe që fitovë në zgjedhje. Pa kjo është, veç Kosovë ndodhë. Qka, si do të darë të finalë? Dhe kjo të regonë mësë shumë, kjo mësë mirë të regonë... Si do të quani këtë? Ata... Si oponentit i tyre? Për gjuna. Edhe kjo të regon, shqeni, ata ose dojnë me lanë Ersir të kalurën e tyre. Pse thu gjithë Ersir është? Po, jo, ose dojnë tash, nëse dojnë ata, sepse nëse thu dhe me 2019 ka qenë Ersir dhe mas 2019 ka fillu diqka,
ata ose kanë probleme të kalurën e tyre, ose janë aq jo mirë njës, aq jo mirë njës, dhe aq egocentrik, e narcizoid, e nihilist, për t'i dhonë vit kushe, këtë kontributit që kanë bërë njerëzit me dekada. Shqyqani, a dini që këtu ka qenë një sistem komunist, në vendin të unë, dhejnë të autonome. Edhe asaj nuk u zënë me thonë, ka qenë nërsirë, në tërsin e saj. Sepse, ka pëllë plët burra e gra, në atë sistem komunist, burrat mirë të këti vendi, që kanë dihmuar vendin e tyre, që kanë dhe shkollë, edukim, kanë dhe kulturë, kanë dhe ekonomi. Edhe në të situatat të kupimit, edhe në të situatat të cenzurës, ka plët Ka në kinemon ABC, po e përmen këto në kinemon ABC, Hysen Tërpezën dhe Fadil Hoxhën i pa të vërë bashkë, si? Kujtohet Hysen Tërpezën të ndjerë. Po. Dhe Fadil Hoxhën i pa të vërë bashkë, e pa të përcjela të bim elektoral. Është vërtet. Në një tension mi disë dy palëve, po është vërtet. Po, kujtohet si në gjarje pas lutës. Është vërtet. Pra da po të me thonë, edhe në qatë kohë, nuk mundeni me qenë nihilist me huqë dhe sen. Edhe për atë kohë duhet jemi të kujdesshëm, për çka po flasim, të nxjerrim të mirat që e bën vendin tonë. Se ka plot burra gra, që kanë dhënë kontribut me avancu çështën e vendit. E leje mo, në asnjë mënyrë, si morën, a në asnjë mënyrë nuk mundesh me thonë për 20 vjet e fundit. Si mund të më thonë, diçka me një laps. Dy ngjyra nuk shihet Kosova. Është katrën këtë kontributin që ka dhënë ky popull. Ju me një laps e shlyni, pse? Se veç me mua. Nga sët që unë e këvitu për shtetin, erë profeti, Isaje Muhammedi. Erë, su këmë qenë profet, erë profeti, qatë ditë, dyshej bota. Prit një herë të shumë që po banë. Si erë dritën qatë ditë që fitove ti, e që ka ndodhë i Kosovës? Nësi ke fitu besimin, te këta një fillon mu po që ka banë ti. A ta një kemë një deklarat të uaj... E se më falit se e përmende po, Fadilin të ndjerë dy... Po, e kam përcjellur ka qenë në kinemon ABC një të bim... është vërtet. Janë dy njerëz personalitetet që identifikohet historia e luftës nacional shqiptare. Luftës e vitit 20-25. Në dy kra të ndryshëm, dy rryma. Ishin të tensionuar e mojnë bend, pa të hyrë në mes, tyre po, dyve, në mbyllje të tubimit dhe ishte pas luftës, gjedhe të para. Po, ka qenë nëse nuk ka bëjnë në salë në ABC edhe për më shumë se 20, sa ka, sa, e kishin të vështirë të disku... 50 vite pa u takuar dhe pa pol njëri me tjetërin. Jënë da si armiq, për 50 vite, se dini, ai burri madh i kombit Hysen Tërpeza ka qenë në emigrim, Fadili Hoxha në struktura drejtuese këtu, dhe dëshira jam ka qenë me i bo bashk me që një mesaj. Me që një mesaj se një pikë dikon atë atakohen, pavarësisht rrugë të ndryshme që kanë ndjekur. Se njerëzit rrugës edhe gabojnë, po një pikë ka një pikë takimi. Jetë atyre përbashkët, e njerit me shumë vujtje, sakrifica, e tjetit, po ashtu, me zigzakët e veta, po jo krejt, si që ne mundojmë, Historia nuk mund shkruhet vetëm me dy ngjyra, me parë dhe zë. Unë kam pi kafe me pasaj me të dytë dhe kam shti me më folë. Dhe kur i dëgjon dytë, ju i thonë eksperiencët e veta, shë historinë e Kosovës. Ase Kosovë të pushtumër. Ase Kosovë me shumë dhimbje plagë, e që ka pas edhe viktima, ose protagonistë që janë viktimizuar, e të tjere të cilët i mundu një lujë një rallë. Kështu që qëllimi ati takimit ka qenë me qupë mesajin e asaj, Kosovë është e lirë. Kosova u liru, këtu ishte ideja. U liru edhe për Hysen Tërpezën edhe për Fadili Hoxhën, dhe gjitha ta, edhe nga Fadili, edhe nga Hyseni që kanë punuar, e kanë besuar, unë besoj që ata kanë luftuar për lirinë atë dhe të tyre, andra tyre, është realizuar. E jam i bindë që të dy e kanë pa vetën. Po ju pengon që ju bon vetën nga Albin Kurti? Qa vetingu? Vetingu si spekaloni? Le marë vetingu e ka bën popë, për kush bën vetingu, njërë tje politikat, për Albin Kurti, dhe bën vetingu vetit. Dhe Vjosa Osmani. Vejting politik du të mi po veti se cili. Këshire, që qërë një momentet historike që kanë qenë qëndrimet e tyre politike dhe e ki vejtingu në tavullin. A di qka në dëtyra e politikarën e dritban? Si gjindë është momentet caktume politike, me qëndrime? Cëro qëndrime ju të përambujen?
Po mos ishte Rambujeja, ku ishte Kosova? Qëndrimi Albini për Rambujeja ka qenë kundër. Cdo qëndrimi juaj për Vjenën. Po mos ishte Vjena, si ishte pavarësia Kosovës. Albini ka qenë kundër Vjenës dhe paketës Atisarit. Ju keni thonë s'ka ushtri Kosova. Kur Kosova pavarë? A kemi ushtrin? A kemi Kosovën e pavarë? Sa dy po konkuroni me qenë kryeministri Kosovës pavarë? Nuk e dua më atë mamur. Ki bu me mija njerëz protesta. Ka pas gjak derdhe në këtë rrugë Prishtinës. Kundër paketës Atisarit. Në gjitha këtu e fshinë me laps. Bilet për këtë pjesë dhe ato është e artë. Se rësirë, të të këtë pjesë ka qenë. Se në 2019, në vishko ka fitu. Dhe më dhe që ventingu politik, për drejtues politik, bon të qëndrime politike, momente kritike, të veçanta, sepse një rrugës ka bojmë gjithë në politika të në ditore. A ma jenë momente caktura politike, të nësishme për vendi që jebë drejtim, dhe aty vërësuat qëndrimi që ju keni mbajtër për një qështë të caktuar, cila afekton rrugtimin e vendit tonë dhe jebë drejtim vendit. Dhe në këto situata, në gjitha këto momente këtë kryqe, haj i ka dhonë drejtimin shmojtë, si që themi nejtë, më thonë, dhe ka pasë qëndrim të gabuar. Ta për cilin një deklarat tuajnë në luft, zoti Lima, deklarata numër një, Lima në luft, në natën e 31 dhjetorit të vitit 98, duke juruar bashkëlutarët e brigadës 121 e 121 më banë edhe me sadion edhe lista juaj në këto zgjedhje, partia juaj në këto zgjedhje, më banë numri 121. Ushtria Shqiptare e Kosovës, gjatë vitit 1998, i përballoi gjitha sfidat që saj i ranë një supe dhe mikrobizin e saj. Ushtria Shqiptare e Kosovës e përballë me një okupator, me një armik, me vjetra fish me fort, me amatim, me qindra herë më të madhe më fort, mirë po ajo me sukses e përballoi këtë fort, këtë makineri të armikut. Andaj kemi obligim të shumë thjesht besimin edhe nga popli të shpërblejmë me shlirimin atë dheot. Uroj që viti 1999 tjetë viti fitore. Uroj që viti 1999 tjetë vit ushtarët të ushtrisë shqiptare të Kosovës edhe herë do të dëshmohen edhe para popit saj, edhe para opinionit ndërkombëtar, se neve nuk do të lëshojmë armët dhe në shlirimin e plotë atë dheot. Pamje lufte po i përdor në korespondencë me shlirimtarët, me motën tuaj në kohë fushate. Po ne kemi në bëjtë në blerat tuaj në njëzorë është një rekthim, si më thëmë një refreskim të asaj ku kemi kaluar, që dikush po dhëtë shumë e lartë e kaluar. Dhe këtu ndodhin herë pas ferë, ne vazhdimisht zyra jonë atje, ose ekipa i bënë të refreskim, rekthim të memorjes. Sepse me ndëgju da duhet me arru kje lufta. Shqeqeni, me ndëgju disa këtu është, në duhet me shly krejt. Duhet me shly krejt, bili pëthin të e kaluar. Kështu që në këto raste, ka dhe disa përësi, është në pritja vitit të ri, është shpresa, është prekushtimi i këtyre djembe. Edhe morali. Po, morali, po është edhe her prekushtimi, nuk e në shojë marrë me palirina dheut. Dhe 99 prese me ka shërimi Kosovës. I me thonë 98-ën, në djetorë. Dhe deshti Zoti në 99 Kosovë liruar. Dhe më thonë është një rikëthemi një... 99 është nëse mund të quaj bakshish për ju, për dhe për gjithë bashkëlluftarë. Mas liris. Po, mas liris. Po, absolutisht, në mene prasit që në ushtarë që ka pas armë në dorë, edhe një ditë, veç një ditë, po, në vijin e frontit. Gjitha ditë, mas liris Kosovës është dhëratë nga Zoti. E dhëratë është këtë jetë ajonë, po në kuptimin që ka qenë një rezikuar. Dhe po, absolutisht, për çdo njerin, nga dita kur ka përfunduar lufta në Kosovë, unë besoj që është dorat. Që e këshurin 98-në, kush ka menduar që nësë jam e studio me juve, do të vim pas 20 viteve të plasim për tema, para sa kjo pëndodh, 22 vite, nëse 23. Kush po dëshon të... Dhe po është dorat, për si cilin. Kuj po i drejtor se një pjesë po dënë të mos e kujtetë? Në racioni, Ridvan është dërtu të një racion, tri tema po i përmendje. Para, së ku që thatë, më mirë është jetu para 20 vitë në Kosovë, ka narracion. Narracioni të jetë e kanë shkatruar këtë shtetë për 20 vjetë. Narracioni të jetë e kanë shkatruar këtë shtetë për 20 vjetë. Narracioni të jetë e kanë shkatruar këtë shtetë për 20 vjetë.
Edhe katet janë skandaloz, bën me këta dëshmorë. Për shkak të këtu janë disa narracione që kemi dëgjuar në vazhdimsi. Pastaj ato që thotë ju kriminal, hajn, lahber, ças litet. Shtrohet pyetja. Qysh bëhet u pra 20 vite më mirë në Kosovë para luftës? Po këtu ku jemi ne këtu, ku jeni ju në këtë televizion? Kush ka qenë? Serbia. Në gjithë Kosovën. Ka qenë okupatori. Si a jetu ma mirë pra 20 vite në Kosovë? Si mundi me thonë pra 20 vite jetu në Kosovë, ku këtë vend, e unë mund kujtohë si student, këtu kur i ka pulë gazetarëve tonë, masat të dhënshme, në pas deklaratës e pavarësisë të deputetëve tonë në 1990. Dhe kanë okupuar këtë dërtesë ku jemi ne sot. Edhe këtë zë e këtë dritare në kanë dalë në vitin 1990, si kemi pas dhe i mashtrimi Kosovës. Ju e kujtohet, kemi pas 15 minuta në Radio Zagreb, dhe në gjysë ore. Sakt. Dhe pasaj të ojnë... Ka një narrativ që këto zgjedhje jënë për me shtiru Kosovën, për juve. Me rëdhë me men, për të vënuarit, shqiptarët të vënuar. Gara me shqiptarët. Unë kur një jetën time që këmë bërë gara me vendin tim? Kur? Unë kur që më darë në gara elektorale me mund të tjere, për me vizionin, me besimin se kjo vizion i duhet vendin tim, i duhet me dhe kontributin e vendin tim. Njerëzit e cilët garën e kthejnë në përplasje për të rënuar, shkatëruar vetën e tyre, nuk shqecet për para. Po thojnë, a shkatëruar për 20 vjetë? Qka a shkatëruar për 20 vjetë? Po për 20 vjetë i s'ke pasi asgjë këtu. Ose pak i matë, mas shkatërimi që ka po Serbia për i 89 dhe 99, e kërë shkatëru qda gjë Kosovë. Në nga zera këmi filluar në 89, sepse 89 shkatëre qda gjë Serbia me masat dënshme. A ka pas gabime, po si jo? Po nuk është letë më ndërtu një shtetë. Memoria, shqeqani, mosha shtetin dhe moshën tonë njërzorën nuk është e njëjtë. Mosha shtetin 20 vjetë është cukur 20 minuta jetë. Dhe ne du të hapim debatin e gabimeve, që ka du të përmisohet, gabime që jenë bërë, po jo të këthejmë në më hës të krejtë ase që ka ndërtuar. Edhe në fund të kulmi krejtë saj është Ersira, si që thajtë, tere. Me mua, filloj drita, para me e tere. Kjo është mohemi total. Kjo fyrje dhe ofendim të angazhimit dhe të kontributit që ka bërë brez pas brez i këtë vend. Ju bëri përshqype deklarata prezidentit Biden, që është në korespondencë me këtë, me shtetë nërtimin, kur i kërkoj hapur prezidentit të Serbisë që ta njo Kosovën. Natyrisht. A është demandaj gjithasaj, paka shumë Kosova dhe demokrasia këtu. Jebre, demand është gjithë ditë. Êshtë një investim Amerikan, nëse mund të ashemi demokrasia, investim i përbashkët me miqëtanë ndërkëmtarë. Êshtë një investim i poplit Kosovës indimuar nga që të atyur, nga miqëtanë të cina ka indimuar me ndërtu këtë vend. E po shkojmë, që që një Kosova ka ndërtuar, ka ndër për këto vite, ka ndërtuar institucione shtetërore tjerë zakonshme, në shumë sfera. Pa e që më përdu me folë, e me thonë është tema kryesore me lidhë me letrën e presidentit Bajtan, veç e konfirmanë ato që ne jemi duke e thonë. Tri qeveri në Kosovë janë vëzuar për dialogët, për shkak të dialogët. As qeveria Ramushit, qeveria Albinit, edhe qeveria Avdullajt janë vëzuar për dialogët. Avdullajt s'kishte votë, lidhë vendimi gjykatës, për mëngez votët që e qeverisë mund të mesilë... Në zxedhe do të shkonim me ose pa vendim gjykatës? Jo, mund të mesilë marveshe. Ashtu kështu se ndërtej marveshe. Sepse ashtu nuk pati konsenz dhe qeveria që do të kryohet në temën e fokusit kryesorë do të ketë dialogën. Dialogën me Serbinë, nuk është e ma veç në raport me fqinit. Êshtë për te saj, në efektimin tim. Êshtë hapje, mundësi port e integrimit të vendit tonë. A keni guxim ju personalisht të përballeni me dialogën? Ta u thesh në dialogën, ta zëmë në një situatë hipotetike, politikisht, nesërt. Jo, në duhet që në dialog të shkojmë si një ekip, në duhet që në dialog të shkojmë një shteti jem, dhe në shteti në dialog të jenë eksperienca, të jenë përvoja që ndërshmëria, nuk është është individit. Dialogu më është për njojë. Po pra, pa dyshim, po për në ndronë argumentet, të deshtë adalë. Si do të shkojmë një dialog, kur ju më hëni argumentet që kanë si e lirin? Ose, i thërë, i zbehni ato, ose i thërëni, leni, hishin nga të ovëllina se jemi lovë për këtu 20 vjetë me këtu tema. Qka ka silë? Cëtë e në argumentë që ka silë pavarësinë në Kosovës, që e kemi njësot? Dhuna.
Nga të autonome, dhuna sistematike të qindra mira shqiptarve. Largimi nga shkolla, getuizimi shqiptarve. Lëvizje tona politike. Liria e lufta shqiptare. Të pak në këto 30 ditët e fundit. Dhunimi. I 20 migrave tona, e motrave. Vrasja mbi 10.000 civile. Mbi 400 masakra të ushtruar nga shteti policuës serb. Këto e tjera, e deri të gjakuj, deri të komandantit legjendar dhe dëshmorëve, janë argumentet që kanë sjellë Kosovën drejt pavarësia dhe ka humbë Serbia Kosovën. Çka po ndodh sot? Serbia duke dërtuar një narracion tjetër. Serbia e që do vende tjera, do vende interesante, do vende evropiane po ndëgjojnë dhe kanë filluar të ndinë keqardhje, pranojnë pak a shumë narracionin e Serbisë. Cilë është? Mos njohja e pesë vendeve është argument. Serbia po thot, edhe ka filluar këtë luftën diplomatike të saj, po e thot miqve tanë, ma murt Kosovën, ma bombarduat shtetin, ma bombarduat kryqytetin, ma shkatruat ekonomien, urat, infrastrukturën, e shkput Kosovën nga unë, për me tepër e njoft Kosovën e pavarë, e qka për do një mojë ju për meje, në më keni ranë qafë, koha është Kosova me dhonë diqka Serbisë, kështu është në racioni Serbë, në tavolinë njësë të bisedimeve. Dhe paka shumë, kjo po ndëgjohet nga qarqe ndryshme. Po, vërtet Serbisë kena ranë qafë, duhet diqka me dhonë, mjaftë ju Kosova keni marë, ne e mërëm Serbinë, një bombardumë, duhet diqka dhe ju me dhonë Kosova. Si Kosovë Serbisë. Dy opcione i kem tash. Shqeqen, jo, se të përpëndaj idejen, se është shumë nësi. Nëse ju nuk e keni argumentet që kanë si lirin, si dhe më ullë të avullim e bisedu. Argumenti kryesore ju një është se ne Kosovës, Serbisë, kërkush nuk i ka rënë qafë, asë nuk e kemi marë Kosovën, Serbia ka humbë Kosovën, me sjeljen, me terrorin, me gjenocidin që e ka shtu në daj shqiptarve, ka humbë Kosovën, kërkush se ka marë, liria, lufta këtu, e ka humbë këtu në teren Kosovë, me luftën tonë, me terrorin, me sjeljen e saj, gjenocidin që e ka bërë ndaj poplit shqiptarë. Dhe ende ka borgje Serbia ndaj Kosovës. A i një ka shumë të udheqin dialogu? Nuk është qështje paljes Kosovës. A keni guzim të udheqin dialogu në këtë habitat politik të polarizuar që ka Kosova? Natyrisht që ne... A mund të... Jo e guzim, për në ndimi shumë kompetente në këto tema. Kompetent? Po, për të shumë se kemi një përvoj të jashtë zakonshme në negocime. Në gjdo gjë që kam dohë këtë vend, në proceset, 3-4 proceset më të rëndësishme, kemi qenë pjesë e këtyre negociatave. Me shumë miq e bashkëpunëtorë, nga gjitha grupet politike, që kemi me eksperiencë, edhe kemi fitu për eksperiencë, dhe kemi qenë me të kuvendosë dhe për vendin tonë. Dhe aty e vendime që e në marë, nga këtu ekipi kanë sjellë, kanë treguar që kanë qenë drejta, që kanë sjellë vendit pavarësinë, lirinë. Këto që gëzojmë nësot, dhe unë në ndinë, jashtë zakonisht krenarin ndërruar që këmë qenë pjesë e atyre momenteve historike të atë dhe utonë. Si e cilësoni deklaratën e Zotit Haradinaj dhe të se fundi edhe të Zotit Hoxhaj, kur thonë se po vendumëroj Kosova në opcion të dytë e kemë bashkimin me Shqipërinë? Që Kosova është mirë, Shtatë këtë për shtatë me shkutë. Që është qenë, temat nacionale duhet pasë kujdet që ka përfletë. Edhe në fushatë elektorale duhet me pasë kujdet në temat nacionale. Nuk duhet devalvohen, nuk duhet shkutë dhe aty me devalvimin e interesave nacionale, shtetërore, për një grusht vota, unë menoj. Po e bëjmë për një grusht vota? Jo, nuk duhet në gjithë kush do akohet, për një fushat elektorale... Po ju referova Zotit Haradina dhe Zotit Hoxhaj? Aja që unë mund të temë është, ne duhet fokusohemi në dy drejtime. E para, demonstrimin serios dhe të pjekur të Kosovës, para miqve tanë dhe këmëtar që ne jemi të gatshëm me dialog për Serbit, me Serbit. A është të gatshëm me Serbia? Unë nuk e di. A kam njoftë Serbia Kosovën? Nuk e qështje jona. Unë ju këmë thonë të nësut dhe ju në bindja em që vëqit që kur s'ka më në njohë, a i po thetë për ditash. Po detyra ju në si Kosovë, se elitë politike, në raport me miqtanë, duhet t'ja marëm hapsirat Serbisë, duhet t'em një ofanziv diplomatike, t'izojmë hapsirat dhe t'a mështetëm për muri, politiken serbe për t'parë, se këta kur s'kanë qenë serios, se këta vazhdojnë t'jetojnë në dy karika, se këta luajnë në dy kartën, lindje për endim, se këta duajnë status quo në këtë rajon. Kjo si bëhet, si shkryhet kjo mos, nëse ju jeni serios dhe rrini tavolinë, jeni të gatshëm për të gjetur zgjidhje dhe për mbylljen një herë mirë të kësaj marrëveshje. Nëse nuk ka marrëveshje me Serbinë, duhet dihet shkaku.
Kur jeni serioz, dihet fajtori pse s'ka marr vesh. Atëherë me miqtë tanë të Bashkimit Evropian duhet kërkohet hapja perspektivës Kosovës. Integrimi i Kosovës. Po nuk ndodhet kjo? Që do të liberalizimi i vizave, investimet me filluar me ardhmën në Kosovë, dhe procesi me marrë përshpitimin, hapa të përshpituar drejt integrimit. Kjo është ajo që duhet ta bëj strategjikisht Kosova. Po nuk ndodhet kjo, po vendumroj Kosova. Të tjera, shiqeni, të tjerat janë gjëra për mua asnjë gjë serioze, asnjë gjë pjesë e trajtimit. Nëse nuk fokusohemi në ndërtimin e forcimin e shtetit tonë. Atë për momentin të kaqshëm mi dëgju. Po koha është shumë seriozisht. Me zonë hapsira që ja kemi lanë servis. A e kitë ja të letë sot, përsa ku që jemi në fushat, me mobilizu masa dhe votusin tuaj, pa Jakub Krasniqin. Aja që, aja që ka për ndodhë se në Kosovë, nëse si gjemë hapsirat, leti që së ndodhë aja tjetër, po këto kom të zvoglu Kosova. Me këtë sielje, kom të zvoglu Kosova. Me këtë sielje, si jem të bërë. Me këtë sielje të kujt? Me sielje. Të Zotit Haralinaj, të Zotit Hoxhaj. Për deklarata e kam fjallë. Me këtë sielje politike, që ka ndodhë dedje, jo që ka ndodhë në qeveri, edhe që më ndodhë në tarmen, kur interesat e partijës, interesat e gushtaj, që ti përpara, nuk gjeni konsenzus, nuk ndërtoni temën, nuk qasni seriozisht të këtij dialogut. Në ardhjet e njerëzve të cilët nuk kanë asnjë ide se si janë ndërtuar shteti, nuk e njohin shtetin e tyre, ka rrezik që nesër në bisedimin, sikur që tha largimi aty argumenteve të lirisë nga tavolina, ka rrezik ato që thanë bien qafë. Na kanë rënë qafë do diçka ju më dha Serbisë. Unë shoh këto rreziqe zvoglimit të Kosovës, nëse nuk themi seriozisht. Se e përket që është pyetë që pyetë, po, natyrisht që është një mungesë jashtëzakonshme e një personaliteti tash emblematik e historik të këtij vendi. Zoti Krasniqi më spaku i takonismës. Ka qenë kryetari i Shitit Kombëtar, po angazhimi i tij politik jetësor, reflektimi i tij politik, kontributi i tij në gjitha procesat, etapat e liribërjes dhe të shtetbërjes së Kosovës, ai ka qenë protagonist i saj. Dhe a neve na ka mësuar që partinë të ashtu në funksion të shërbimit shtetit. A e këni ndëgjuar? Dhe po, kemi esër atë rrugë, vazhdojmë të esër në rrugë që partinë e kemi në funksion të forcimit shtetit. E jo me këthy partinë penges të proceseve të shtetit. E jo me këthy ambicet tona në penges të konsolidimit të shtetit ose të prishës stabilitetit të shtetit. Dhe këto janë tisa nga orientime dhe postulatat e udhës ti dhe ne me shumë përkushtim e me shumë respekt mund udhëhiqemi nga këto dhe vazhdojmë në rrugën e tillë. Zoti Limaj, me shikimin e kryeqytetit, nisma po përballet me ekzistencën e saj politike. Me shikimin e qytetarëve, shokur Edvan, nisma asnjëherë nuk ka qenë në terren. Dallon apo nuk dallon? Tash, me shikimin e qytetarëve. E ata që vendosin. Si asnjëherë më parë. Projekti ynë, kauza jonë, ka te kaluar kornizat e një partije politike. Kemi një rrështim të jashtëzakonshëm të njerëzve në këndë Kosovës. Prej Grykës Lapit, e në Antelezit, e në Istok, e në Shalbajgorës, e në Dragash, në gjitha pikat, ka një rrështim të njerëzve. Njerëzit po kuptojnë që ka po flasim. Nuk është është e Pragu, dhu? Për çka? Do ashtini me 14-in. Ata jenë qytetarët, nuk i vendosin të punë studiot. Aq më tepër qytetarët e këtij vendi kanë parë që ka një tendencë, ka një dëshirë të qarqeve të caktuara në Prishtinë, që do dënin që sa më pak zë të vendosur, zë shërimtar, të ketë parlamentin e Kosovës. Dhe kjo ka si... Këta njerëz, ma, popullin nuk mund një mashtran, nuk mund pajhetu qytetari i Kosovës. Dhe ka një reakcion të njerëzve të vullnetarë, të miqve, të grupe me vetë iniciativë, të njerëzve që kanë votuar në partitë të ndryshme politike, po të cëtë duan vendin e tyre dhe duan zërin tonë në Parlamentin e Kosovës. Duan, sepse zëri jonë është siguri në Parlamentin e Kosovës, është vendosmëri, është qëndrueshmëri, është eksperiencë, është urtësi e komunikimit mes forca politike. Dhe njerëz, Kosova me ata njerëz, anë këndë fshatrave qytetet vendit tonë, po mblidhen e po bashkohen me vetë iniciativë në mbështetje të këtij projekti, për te një grupi politik. Shoqëni,
Jo përmend 120. Jo përmend 120. E përmend 120. Për te saj, për te 120. Janë me mija ushtar e bashkëtar të operacionit Shigjeta, të komunikimeve, ushtar që kanë kaluar e kemi bashkëtuar, të cilët më e kanë pa një gjang. Ata e kanë vrejt. Që? Se ka një tendencë, bili-bili, për mes votës tyre, me nërë zonin shërimtar. Shkojnë e kërkojnë votën e kësaj kategorie, për mes që me po sa ma pak së zërin parlament. Imaginuë, ata e kanë hetuar një gjotelë dhe ka një rështim tjerë zakonësho. Në nga gjitha në antë e Kosovës, të bashkëftarëve, veteranëve, të familjarëve, dëshmorëve, familje patriotike... Po fletë me vokacion tipik entuziast elektoral, apo realist? Po, unë e prekë i terenin. Unë nuk jam, nuk... Shqeqani, dalim nga të tjeret. Thatë të qivin e 14 shkurt. Unë nga studia juaj, nuk shenë zyre. As nga zyreja nuk vinë studio. Unë jam në teren me njerës, jo sëtë, jo në fushatë elektorale. Kjo punë zbonë për dhe ditë. Besimi nuk marohet me një emision. Po, thu që nuk ja, nuk përja që lojmë nga të. E shohë me 14. Vesh një gjandjin. Po... Që ata njerës, që ata miqë, e që ata njerës që ta shanë në këndë Kosovës, do t'japin përgjigje matë mirë me 14 shkurt. Mës harra. Aty në sotu interesu ma partija politike në këtë kaus. Ata duan që zërim dhe zëri vizionit tim të jetë në parlamentin e Kosovës. Me 14 shkurt, dhe ta sheni. Ta ndjekim një kronik në hapet të fushatës që patet të bimin tuaj në Malishev. Regjia kronike kolegut Hysni Demaku. Dhe se bashku, përfaqësuesit e nismës social-demokrate kanë bajtur takim me qytetarët e komunës së Malisheves, komunë kjo që llogaritet bastion i kësaj partie. Kryetari i nismës, Fatmir Limaj, para qytetarëve të Malisheves, ka thënë se nisma do të jetë pjesë e kuvendit të Kosovës dhe do t'i përfaqësoj çlirimtarët në legjislativë. Ju Llakusha keni shumë lehtë, sepse jeni rritur duke ndëgjuar heroizmat e prindve tuaj, sakrificën e nënave tuaja, përpjekjen e angazhimin e pleqve tuaj, dhe askush më lehtë se ka se Llakusha rreshtimin me shirimtar. Nga Malisheva, Lima ju ka dërguar mesazh kundërshtarve politik. Enveri, kur një jetë kur që s'ka marru, kreti ka mërë të gatshme. Dalimi e me Enveri në që kësane të mëlloj e bëndë vogla, e unë i nisi dvogla i bëjtë mëra. Dhe që pëtëdojnë marë në qeveri, 50 ditë kanë tërgu që ka bënë për Llakushën. 53 ditë vetë mendojë sa ka qeveris, 51 ditë e ka mbajtë e ka shtinë burgë Malisheva. Lima i pati një porosi edhe për ish partijakun e ti, Haxhi Shala, që tash është pjesë e AAK-s. E që me thonë për Haxhia? Se di që ka thajnë veri. Haxhia tha, që shtajnë verë, e kam bërë projekte tjetër kush. O Haxhi, po në ty martë kam bërë që lema projekte. Para qytetarëve të Malisheves, kanë folur edhe kandidatët për deputet nga radhët e nismës. Kur të papërgjeshme të fitojnë votën, nuk munden dhe nuk kanë dijen dhe guximin. Kthehemi në studio, vijojmë dhe me një deklaratë në vijimësi të kësaj, një video të përgatitur nga ju, zoti Limaj, nga shtabi juaj, ku drejtoni akuza direkte ndaj zotit Hoxhaj. Nëse fiton UÇK-ja, unë kam e ikë azil në Serbi. Nuk do të besoni se kush e ka thënë këtë. Enver Hoxhaj, gjatë luftës, kur ishte në Vienë. Për shqiptarët, kjo deklarat ishte më të rënditse se gjithë propaganda tjetër serbe. Nëse fitonu që ka ja, unë kam e i kazil në Serbi. Ne qëndruam me shlirimtarët në luft, qëndrojmë me ta edhe në pace. Be bëtë në vidjet plot, në taktizim elektoral, sot do ta përsëritni përsëri këtë apo gabuat? Shqen kjo ka arë si përgjigje, besoj me edhe ato që u thanë pak ma herët. Përgjigje, kur ju në gësë një dikon pa fakte, o një është e patën fulla me fakte që ka ndodhë, kur gjës flas për te asaj që ka ndodhë. Pavarësisht që dikush spekulan e nuk bazuan fakte, e të nëtën me mbashtu, bilit pak në detyra ime me tregut vërtetën. Ato që ka ndëgjuat e në fakte, në tri kronikat. Kjo këtu është përgjigje. Është përgjigje për faktin se Zoti Hoxha ka shkuar në vendlindjen time dhe ka bërë thirrje mos më votu nismën. Po është drejta ime. Po pra, atëherë drejta ime është mos më kërku mos më votu zotin Biluni shku. Pasti fakt.
Po një shku, këmë thonë, edhe unë e të nesit, këmë thonë, po edhe ju, më se votojnë i zëtë një hoqëja se këshu që ka thonë për ju. Kaqë. Nuk kam folën, nuk kam spekuluar, nuk kam akuzu, si shtë aty. Veç që kam thonë një gjanë, që unë e kam lexuar dhe e kam dëgjuar, e kam lexuar nga të tjerët, si libri që si që e pati, këtu të ju, dhe e kam dëgjuar nga shumë njerëz. Dhe, si përgjigje, e kam treguar bashkëtarve, atyre që kërkon votën, Zoti Hoxhaj. Kujdes ku na pepni votën. Dikur 98-99, kur ju keni luftuar me jeta vdekje, ky njeri, që që ka tha për ju. Se Zoti Hoxhaj lyp votën të ta, se pa ta Zoti Hoxhaj as dy vota si ka. Atëherë, qëndrimi qytetar lidh votën kudo. Kanë qenë mik tërkohen me dhe jemi të lirë. Zotin Thaçi dhe votoj me Zotin Vesedi ka thënë që ka qenë tërkohen mik. Po dhe, e dim na çfarë çush kanë qenë mësh deri në atë kohë. Kjo është mos i përzim njerëzit që janë atje. Rregull, me njerëzit që janë atje atë kanë halle të tjera. Mos ti fuzim debat sepse nuk ndihmohen. Edhe ato shkanë dëgjova po telefon. Po pse kërkove koalicionin me... Bani telefon, nuk bani ato se ndëmtuar njerëzit atje. Aja që kanë du me thonë është, shqeqeni faktet. Unë plasëm e thonë, ke qenë mish me ta, ku ke konë nërbëje, ku e konë luft, ku e konë pra luft që ka mish në gështë me ta, ku e konë ti në nëndajtën me ta, ku e konë 98 me ta, ku e konë 99 me ta, që kanë du 99 me ta. Këni thonë se ka qenë bursisti qeverisë në egzil të Bujar Bukoshit, është të vërtit? Si. Këni thonë që ka qenë bursisti qeverisë në egzil të Bujar Bukoshit? Ska lidhe, pëse më s'me qenë? Qeveria Bujar Bukoshit nuk ka konë qeveria e Beogradit, ka konë qeveria juna, ka përnu dhe në zyre ti, ska lidhe. Ska lidhe këtu, kur gjësa për të gjikuar. Aja që ka unë për them, kur tu jam mik, ku ke qenë 98-ën, ku ke qenë 99-ën, cilë në qëndërimi jëtë, tu e në temë të rëndësishme. Së mund është të mi thokë, ona këna konë mik, këna konë cimera. Cimera në konë të nga, 98-ën, po, e kura bo, e kura zi pas u lika i kokër, e, ola, të e të nësi në konë bashkë, e në konë në të kondër ta. E dhoni më komar e din kushin, e dini që mi konë bashkë, cimera. Po jemi ka bashkë edhe në luft. Jemi ka bashkë edhe mas luftës. Zotin Kuqi. Nga Prishtina. Po bashkë dhe me thënë, s'ka shputi, po edhe natë, shtatën. Përse kërkove koalicionin me të? Ka me, janë qindra mira bashkëftarë. Qindra mira bashkëftarë. Të cëtë kanë kërkuar me ngullë. Një frënd të përbarë, se të shkrejtet e kanë kuptu sa shdalanë në situata. Mas zhvillimeve të qeshorit e 2020-ës. Që të ndërtojmë një front përbashkë në mbrojtje të këtyre vlerave. Në promovimin e këtyre vlerave. Unë nuk mund pa ndëgju zërin aty në njerëzve. Edhe që ku që ka plët burra granë, Parti Demokratike, që ka një traditë jashtë zakonshme të kaluar historike e patriotike. Dhe unë nuk mund mos me ndëgju ata njerëz. Unë kam ndjeshmëri ndaj ata që ka përfaqësojnë. Dhe për ta jemi ullë, jemi kontë gati me të po shteti me shumë, apo një shmeri ndaj e asoj? Tash jetë a jem të regonë, Ridvan, se kjo loja tash kur dëna me diskualifiku, më abetin të avolinë, është ledo. Po pytje ma për bëjë? Një shmeri, du më thënë, e kalura jem të regonë, a një shmeri njërzore, a po shteti. Para vete këni një që ka përritu në të citate. Unë 15 vjetë këm kalu në këtë citate. Unë nuk i kam pa nga televizioni, po flasë të presekutimit, të këtu që pa ndodhë mas luftës, jo të luftës. Unë kam qenë gjykatakës, unë kam qenë procesit gjyqësore. Unë kam pa, e qësë kam pa në ato procese. Dhe kur flasë, kujdes se ka rëzike, nuk flasë, mi a fut këtë. Kosova fu sot orë në rëzik. Nuk ka këtu, edhe ka im ka bindë që këtë ka uzë, askush. Për shka këtë kalurë, për shka këtë këtë situatës, nuk mundet me mirë me adresu si unë me një grupë bashkëpëntorësh. Në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Shqiptarë, veprimtarë, tunë, bashkë me ndërtu një ekipë, mi u qasë ka e qështi. Jo, nuk ndihmohen atë, jo të ndërhynë gjykatë. Jo me palavra, ashtu nuk ndihmohet. Jo duke ndërhynë drejtësi. Atje ka fillu një proces juridik, edhe të bëndë një prerje. Po përmes qka? Përmes këthimit e vërtet e sonë. Kush ka qenë viktima dhe agresorin Kosovë? E vërteta ju në madhe. Përmes argumenteve. Kush ka bërë gjenocid Kosovë? Dhe përmes një aktivitetit tjilë, të këthimit e se vërtetë të sonë, ne ndryshojmë në racionin, që po të ndonë me në ndryshu Serbia me këtyrë në racionin e argumentit që thamë lirisë e pavarësisë. Dhe kjo bëhet, si bëhet kjo? Të duhet eksperiencë. Katër me shkurti, a e prodhën këtë momentum,
politik, të kohezionit të konsenzusit, apo do të hymë në një cikël kriza shtë reja? Frigoj që do të kemë shtirë. Qështja prezidentit është frigoj, para? Frigoj që... Frigoj... Unë frigoj shumë që nuk do të arrinë ato. Nuk do të kemi konsenzus. Aja që kone po presë është shala po pënojmë, e po iftoj që të arë të Kosovës, mos të alem të banë nëjë dëmë që nuk riparuot. Dame banë rrugës. Dhe këtu në Kosova rrugëni, a putë një rrugën e damit. Po shpresoj që dami nuk jetë, mos jetë dami denë që atë nivellë, sa mos me mujtë më këthim rapa. Po, regjia, i lutëm të minëzjerni rezultatet e nismas në këtu në Bidovoll. Nëse më lejoni se po i kem këto rezultate zoti Limaj po çonat edhe nga të Bidovollit. Shomi këtë paraqitje tuaj të në mënyrë të prezantuar, demonstruar me vota 2014, 17, 2019, çfarë 2021-shë? 2021-shë ja thot 50 deri në 55 mijë vota e ka nisma. 50 deri në 55 mijë. Po. Në 2021. Po urrit kontingjenti elektoral? Na jemi këtu vota. 55.000 parë. Tani proporcioni rritjes është në proporcion që rritet për gjithë, nuk rrit vetëm për një grup. Nismën pas 14 shkurtit thu, sigurisht do ta shohim në kuvend. Shumë të fuqishme. Edhe ky zë shërimtar do të jetë fuqishëm. S'mundem për Kosovës me analizon me shërimtar me parlament. Aq më tepër s'munden ata byrokrat. Ata të cilët o kat flasin gjum të shtin. Ata që s'kan sigurinë vende veten e vet. Ata që në momente caktuara sikur që thash s'kan ditë as një vendim jetë me marr. Edhe s'kan ditë as më gjet në momente caktuara. Unë jam i bindur që ky kushtrim me shërimtarët tash kanë fund në çdo qytet Kosovës do ta shihni. Duhet parlamenti i Kosovës. Unë jam i bindur që ata që qytetarët e Kosovës që duan ta kanë zërin tëm dhe bashkëpunëtorët me parlament po rritet për te partive politike. Sepse ne reflektojmë siguri, urtësi, seriozitet e pozitivitet. Nuk mundet e nuk duhet të votojnë njerëzit të cilët e mohojnë gjenocidin. A ka ndonjë gjenocid në Kosovë për të bëjë pyetje ti? E pra mes te e gjithë qytetarëve të Kosovës. A ka bërë Serbia gjenocid në Kosovë, Ridvan? Sipas teje? Nuk e kam fare dilem për ta thënë po. Atëherë, çdo qytetar i Kosovës se ka këtë dilem. Qoftë kandidati për kryeministër e vjen në dyshim gjenocidin serb në Kosovë. Ai thotë ka bërë përpjekje për gjenocid. 10.000 njerëz janë vrarë në Kosovë. Nuk ka bërë përpjekje Serbia me i vrarë, po i ka vrarë 10.000 njerëz. 20.000 gra janë dhënë në Kosovë. Nuk ka bërë përpjekje Serbia me i dhënë, po i ka dhënuar 20.000 gra. 1.000, mbi 1.000 fëmijë janë vrarë në Kosovë. Nuk ka bërë përpjekje Serbia me i vrarë ata fëmijë, po i ka vrarë. 1 milion njerëz janë larguar nga Kosova, janë shporur nga shtëpitë e tyre, janë deportuar sikur të rrenë në kohën e Holokaustit. Nuk ka bërë përpjekje Serbia me shpras Kosovën, po e ka zbraz në Maqedoni, Mblase, Sakovec e në Kuks. Qohet kandidati për kryeministër thotë ka Serbia ka bërë përpjekje me bërë gjenocid. E çfarë në njerëz jo kërkan votën. Dhe ftesa jam është edhe për bashkëtarët, edhe për këtat, edhe për qytetarët e Kosovës, kujdes. Shënë që faqëndërime kanë pasë për këtë tema. Pra ndaj zëri ju në duhet jetë parlament. Pra ndaj atë kur thash janë rështuar po. Me mija njerëza në këndë Kosovës, pa dalën partije. Ata duan, Fatme Limajnë, me kolegë ta kënë parlament Kosovës. Dhe ata kanë me dhonë përgjigjen këj populli Kosovës. Me ka të mejtë shkurt. Këtë skemat në Prishtinë, pra papirë dhe kanë me thyë. Skemat e qyqarve. Skemat atyre që dinë vishma sperdëve. Ata që kur në prëndë se kanë dalë. Ata kur gjoksin se kanë qitë problemet bandit tyre. Ata gjithmonë kanë esë papirdeve. Në ty kalkulu me zonë e sen, e me zonë gatshme, e me zonë me shvizu situatën. Nuk kanë me lanë qytetarët e Kosovës. Kam jo prishtu skema. Do të asheni me ka të me të shkurt rezultatin. Limaj, të falenderoj për kohën që ishe me mua në këtë intervist elektorale. Falenderoj të juve që dhe të mësin. Të nëruar shikus, falenderoj që në ndoqët rëshimi me të tjerë kandidat për kryeministra e president në këto ditë për sa kohë që kemi program të rregullt elektoral tërkohën nga mbrëmja e tutje me ballafaqim të deputetëve garuzve zgjedhor me analizë zgjedhore e kështu me radhë. Rishimi nesër.